Pjesën e shoqërisë në punë edhe inateve në punë. E përmendi ylli që inatet në punë, do më thonë, ka dash me lanë fjallë, sepse të tjerët janë marrë me fjallë, edhe gjithmonë është ajë arsyetimi, po ma ka inati. Pse ndodhë kjo, pse me ndonë që ndodhë kjo, Fidan? So, në zakonisht punoj me shumë kolegë në punë edhe kryesisht shumica janë femra. Po. Edhe unë po mendoj që te na nuk dinë me nda anën profesionale me këtë pjesën shoqërore personale. Sepse për shembull na jashtë punës ke jemi shok, kemi kolegë, kemi mirë, po kur të vjen puna të puna, natyrisht na duhet me kry punën në mënyrën më të mirë të mundshme. Unë shpesh herë bëj këtë pyetjen, po jam ataku edhe në shpesh herë në disa vendime, për shembull ku më ka thonë kolegja që ekip personale, edhe në mënyrë po pse personale, jemi vend punës, nuk do të thonë nuk e di asun e vet pse ndodh, edhe kjo ndodh kryesisht me femrat, jo me femrat. Femrat e kanë më njëherë tendencën me nëse nuk e ke kryer një punë tamam mirë. Por mungon komunikimi. Komunikimi është, po më njëherë është termi personale. Po. Do ta marrim fund mendimin e Mirjetës në anën psikologjike si është, sepse dua fillimisht të marr mendimet e Vlerës dhe Donjetës. Unë e di shta me thonë që ndoshta pse vjen ajo, për shkak arsye ndoshta bisedave që bëhen në punë, mendimeve dhe konkluzioneve që ti merr për një person që veç ti është, edhe i krijon çato edhe momenti që i shfaq te një rreth shoqëror në punë, edhe dëgjon personin fjalë, prej çati momenti normal që kam thonë që ka inate, se nëse ti nuk bisedon po të marrësh nëse unë nuk kisha bisedu me shëndritin edhe me këqyrë se qëfar mendimi ki për mua ose qëfar mendimi bën për punën që ti ki, nuk besoj që nëse na nuk kishëm full, që s'kishëm pas mendimi për njën i tjetrin. Edhe që ato mendimi për besoj kishë shprej edhe ti. Edhe normal që edhe unë i kisha shprej edhe në basë nëse ti kishë dëgju mendimet e mja, i kishë shprej që ka i nate. Edhe në momenti që na nuk kemi komunikim me njëri tjetrin, kjo ndodh edhe gjithmonë kam pasur në punë. Po, edhe do të vazhdoj të ndodh. Vlera, në punë mund të ketë inate, qoftë në shoqëri, por mund të kaloj edhe në personale, siç e tha Fidani. A ndodhin këto zakonisht në shoqërinë tonë? Po, që ndriton shumë besoj që ka inate në punë, edhe mendoj që njëra ndër arsyet kryesore është për shkak të fjalëve që deri të mrinte një person mund në rrugës me ndryshu, edhe mandej po buan çto thashë them, intriga deri të merr vesh personi tjetër, po përveç kësaj fjalëve të punës dhe personave të involvuar, mendoj janë edhe ato inatet mes femrave që ndoshta ti mundesh me duk ma e bukur, që veshësh ma bukur, pak absurde, po që realisht janë, se edhe e vrinë edhe atë energjinë edhe shikimet, ose nëse për shambull e ka pas njëjtin synim me ty, ti e kem ri parasoj, edhe... Fillon konflikti. Fillojnë. Mirjeta, sa janë gjasat që inatet e punës me kalu në inatet personale, dhe si spjegohet kjo në aspektin psikologjik, pse ndodhë? Natyrisht, duke pa faktin që në punë jemi të rrethuar me disa njerëz të cilët mund të kenë karakter dhe personalitete të ndryshme, dhe ne për një brenda një kohës përballemi me personalitete të ndryshme dhe me karaktere të ndryshme. Natyrisht që brenda një shoqërie dhe brenda një punës do ketë inate, pavarësisht se sa staf i madh apo staf i vogël janë, për arsye që e bëjnë të punën e njëjtë dhe ndonjëherë rezultatet mund të mos jenë të njëjta tek të gjithë personat dhe kjo mund të ngjallë një farë inati mes kolegëve. Mirë po, sa mund prej natit të kaloj në personale, është shumë e vërtet, për arsye se në disa raste e kemi të vështirë që të ndajmë jetën personale me jetën profesionale. Natyrisht që jeta personale na vije gjithmonë edhe në punë, pavarësisht që ne dojmë që kur të hymë në zyre, apo ku do qofë që punojmë me lanë mbrapa gjithë jetën personale, mirë po jo, ndonjëherë na vije mbrapa edhe do të më përballë edhe me atë. Ndonjëherë nuk kemi në disponim të mirë një fjalë e vogël ose një fjalë shumë e thjeshtë prej dikujt, mundet që më na ndru disponimin edhe me kalu pastaj në inate ose në konflikte pak më të mëdha. Mirë po,
Unë mendoj që ndoshta në ato momente ku ne nuk mund të ndajmë jetën personale me jetën e punës profesionale, atëherë mund të kemi edhe këto kontradita se dikush është duke të pa ty gjithmonë ka ajo që e ke personale me mu. Mirë po, këto ndodhin në çdo shoqëri, ndodhin brenda familjes, e mos flasim edhe brenda punës, kur kemi bëjmë me njerëz të cilët janë totalisht të ndryshëm në karakter dhe në personalitet. Po. Shikues të dashur, e keni edhe pollin hapur në kanalin ton zyrtar në YouTube, kush mban më tepër inat, femrat apo meshkujt? Votoni në poll sepse në fund do t'i diskutojmë edhe këto. Ndërkohë ju prap mund të kyçeni duke na telefonuar në Viber në +383 48 75 76 77. Telefononi dhe na jepni mendimin tuaj sepse me të vërtet na pasuroni këtë debat dhe pse jo, do të ishte mirë me dëgju mendimin tuaj. Fidan, me qënë se më herët të femrat e mbajnë inatin më tepër. Kur flasim inat